Kemi arsye të jemi krenar për mënyrën se si Kosova u njeh nga shtetet demokratike të botës, për mënyrën se si u integruam në mekanizma ndërkombëtar, për mënyrën se si ruajtëm paqen, stabilitetin dhe orientimin tonë perëndimor edhe në kohë shumë të vështira. Ka ditë kur historia na fton të flasim, e ka ditë kur na kërkon të dëgjojmë, gjithsesi ka ditë si kjo sot mja kur na kërkon të kujtojmë me dinitet dhe të flasim me plot përgjegjësi. 18 vjet më parë, Kosova u bë shtet, por shumë më herët, Kosova kishte vendosur të jetë e lirë e të bëjë shtet. Dhe sot, teksa qëndrojmë në këtë tempull të shenjtë të pavarësisë, të trimruar edhe nga shpirti i të parëve tonë dhe vullneti pa epur i popullit tonë për liri e shtetësi, ne duhet t'ja kujtojmë vetës se pavarësia e Republikës sonë nuk ishte vetëm një akt dite. Pavarësia jonë është kulmi i një procesi gjatë shekullor për mbjetesë, identitet dhe mbi gjitha dinitet. Është rezultat i një përpjekje kolektive që kalon përmes epokave, përmes sakrificave individuale dhe qëndrueshmërisë shoqërore, pra përmes mendimit politik dhe mbi gjitha qëndresës morale. Prandaj në këtë ditë ne nuk e kujtojmë vetëm aktin e 17 shkurtit të vitit 2008. Ne kujtojmë gjithë rrugën që na solli deri aty. Kujtojmë vitet e mohimit, vitet e rezistencës, vitet e durimit dhe vitet e sakrificës. Kujtojmë një popull që zgjodhi të mos zhdukej dhe të mos dorëzohej, edhe kur gjithçka dukej e pamundur. Në themel të kësaj rruge qëndron filozofia politike e atit themeltar të Republikës sonë, presidentit historik Dr. Ibrahim Rugova dhe gjithë lëvizjes patësore të viteve 90. Rugova dhe lëvizja madhe për liri, për pavarësi e demokraci, i dha Kosovës një orientim historik, epokal. E ktheu çështjen ndërkombëtare nga një realitet i dhënshëm në një projekt politik me legitimitet moral. Ai e konceptoi lirinë si vlerë universale dhe shtetin si projekt kulturor e projekt demokratik. Lëvizja pasore nuk ishte zgjedhje lehtë, ishte zgjedhje vetëdijshme dhe guximshme. Ishte bindja se një popull i vogël, por me të drejtë të madhe, të jashtëzakonshme, duhej ta fitonte përkrajën e botës perëndimore përmes maturisë, qëndrueshmërisë dhe vizionit. Ishte refuzim i urrëties dhe hakmarrjes si mjete politike, ishte zgjedhje për ta ruajtur shoqërinë, për ta mbajtur gjallë kombin dhe për ta ndërtuar shtetin mbi vlera. Rugova i mësoi Kosovës se durimi nuk është dorëzim, por është forcë e përmbajtur, se paqja nuk është mungesë guximi, por strategji e mençurisë dhe se orientimi euro-atlantik nuk është zgjedhje e momentit, por identitet politik i përhershëm i popullit Kosovës. Ai e pa shtetin jo si instrument pushteti, por si kornizë morale ku qytetari ndihet i mbrojtur dhe respektuar. Por historia jonë është e paplot nëse nuk është e vërtetë. Dhe vërteta Kosovës është se krahas së rezistencës pasore, erdhi edhe momenti kur dhuna shtetërore e Serbisë dhe mohimi total i të drejtave të një vendi që kërkon të liri, e sollën popullin tonë përballë nevojës për mbrojtje të armatosur. Familja Jashari dhe Prekazi janë kthesë historike kësaj rruge. Sakrifica e tyre e përmasave që vështirë mund shpjegohen e fliten edhe me një fjalim së ky imi, nuk ishte vetëm heroizëm individual, ishte akt themelus i ndërgjegjës sonë kolektive, akt themelus i veçlirimit. Ishte dëshmi se liria ka çmim dhe se ndonjëherë ai çmim paguhet me më të shtrejtën me jetën. Prekazi e zgjoi ndërgjegjen kombëtare dhe atë ndërkombëtare, dhe bëri të qartë se padrejtësia kishte arritur kufirin e saj të fundit. Ushtria çlirimtare e Kosovës ishte përgjigje e një populli të shtypur ndaj dhunës sistematike dhe krimeve kundër njerëzimit. UÇK u bë faktor i pashmangshëm i realitetit politik dhe historik, duke u ndërthuar me përpjekje diplomatike dhe me mbështetjen vendimtare të aleatëve tonë ndërkombëtar. Sakrifica e luftarëve të UÇK-s, e heronjve, dëshmorëve, e martirëve që na qëndrojnë në altarin e kësaj republike, mbetet pjesë e pandashme e historisë sonë të lirisë dhe më lejoni të them këtu se nuk ka gjë
nuk ka as proces, nuk ka as forcë që ndryshon lavdin e kësaj lufte të pastër dhe historike të popullit Kosovës dhe ushtrisë tonë çlirimtare. UÇK është vetë populli i Kosovës. Këto dy rrugë, ajo patësore dhe ajo çlirimtare, janë rrugët e popullit tonë drejt lirisë dhe pavarësisë. Ato nuk e përjashtojnë njëra tjetrën, ato e plotësojnë njëra tjetrën. Ato së bashku krijuan kushte që Kosova të mbjetoj, të çlirohet dhe më në fund të bëhet shtet. Vetëm duke respektuar të dyja, historia jonë mbetet e plotë dhe e ndershme. Prandaj populli i Kosovës sot e nëpër brezni do të respektojë lëvizjen patësore dhe luftën çlirimtare si vlera identitare të shtetit tonë. Dhe në këtë ditë feste nderojmë në veçanti dhe viktimat civile të luftës, gratë, fëmijët, të moshuarit, të vrarë e të zhdukur, vetëm sepse ishin shqiptar dhe sepse dëshën të jetonin të lirë në dheun e tyre. Ata janë pjesë e përhershme e ndërgjegjës sonë kombëtare dhe kujtimi i tyre nuk është vetëm dhimbje e tanishme, është përgjegjësi shtetërore. Përgjegjësi për të nderuar me të vërtetën, për të mbrojtur nga arresa dhe për të kërkuar drejtësi në emrin e tyre. Në këtë ditë festë të gëzimit të 17 shkurtit dhe jo vetëm, ndjejmë detyrimin tonë për mirënjohje e falënderime të përjetshme ndaj aleatëve tonë nga gjithë bota. Veçanti mirënjohje të veçantë gjitha shteteve të Aleancës Veriatlantike, të NATO-s, Bashkimit Evropian, Mbretërisë së Bashkuar e në veçanti të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që në orët më të vështira tonat u gjendën në krah tonin. Shtëpia nuk mbahet pa miq, nuk mbahej dje, s'mbahet sot, s'do të mbahet as edhe nesër. Në këtë ditë të veçantë, le nderojmë dhe vetë ditën e 17 shkurtit, si ngjarje kulmore e historisë sonë për shtetësi. Shpallja e pavarësisë ishte akt i unitetit kombëtar dhe politik, ishte dëshmi se Kosova dinte të bashkohej kur historia kërkonte. Presidenti i Republikës, Fatmir Sidiu, kryeministri Hashim Thaçi, kryetari i Kuvendit Jakub Krasniqi dhe të gjithë deputetët e Kuvendit Kosovës të asaj legislature kishin jo vetëm fatin historik, por dhe peshën e madhe të një rrugtimi gjeneracional të shpallin pavarësinë e Kosovës. Dhe pa dallim politik e shpallën Kosovën shtet pavarur dhe sovran në një nga momentet më të ndritura të historisë sonë moderne. Ajo diele 17 shkurtit nuk ishte ditë e një force politike, ishte ditë e shtetit, ishte ditë e qytetarëve, ishte ditë e unitetit dhe që nga atëherë dita e 17 shkurtit duhet të festohet si e tillë. Sot, 18 vjet më pas, kemi arsye shumë të jemi krenar për shtetin që kemi, krenar për institucionet që kemi, krenar për fatin se Kosova qëndron si shtet i lirë, demokratik dhe i orientuar qartë drejt botës euroatlantike. Krenar për flamurin tonë, për kushtetutën tonë dhe për qytetarët tonë të gjitha etnive. Kemi arsye të jemi krenar për mënyrën se si Kosova u njoh nga shtetet demokratike të botës, për mënyrën se si u integruam në mekanizma ndërkombëtar, për mënyrën se si ruajtëm paqen, stabilitetin dhe orientimin tonë perëndimor edhe në kohë shumë të vështira. Por festa vërtet e pavarësisë nuk mbaron me krenari për të kaluarën, ajo vazhdon me përgjegjësinë për të tashmen dhe të detyrimin që kemi ndaj së ardhmës, sepse pavarësia nuk është vetëm trashëgimi që e gëzojmë, është amanet që duhet ta ruajmë dhe ta forcojmë secilën ditë. Sot, si përfaqësues politik që jemi, si institucione, si qytetar, kemi një përgjegjësi të madhe historike. Përgjegjësinë që shtetin e fituar me sakrificë ta bëjmë shtet funksional, që lirinë e fituar me gjak ta mbrojmë me ligj të vërtetë, që demokracinë e ndërtuar me durim ta zhvillojmë me punë të pandalshme. Gjendja në cilën ndodhet sot Kosova na obligon si patriot që duhet jemi, na obligon të mos mjaftohemi me simbolik, por të kërkojmë përmbajtje. Na obligon të mos e relativizojmë shtetin, por ta forcojmë atë, sepse shteti nuk do psohet vetëm nga armiqtë të jashtëm, por edhe nga papërgjegjësia e brendshme. Përgjegjësia jonë sot është që Kosova të mos humbas besimin e qytetarëve të saj, që të rinjtë tonë të mos e shohin largimin si zgjidhje, që puna të shpërblet, ligji të vlejë njësoj për të gjithë dhe institucionet jenë në shërbim të qytetarëve, ashtu siç e na mësuan themeluesit e shtetit tonë. Zonja Zotrin,
Në 18 vjetorin e pavarësisë Kosovës, të kësaj ngjarje madhore historike, në frymën e fesës dhe gëzimit, mlejani që në emër të Lidhjes Demokratike të Kosovës, t'ju uroj të gjithëve për këtë ditë shënuar. Le shërbej kjo ditë e kjo datë si fryzim e si nxitje pozitive që të punojmë më shumë e me vullnet më të mirë për vendin tonë, për atë tonë, Republikën tonë. Që të zotroj paqja, liria dhe demokracia, vlera ideale këto për cilat u angazhua me dekada të palëkundur për kundër shtypjes, terrorit, dhunës e luftës. Është detyra jona që këto vlera t'i ruajmë, por edhe t'ju përcjellim breznive që vinë, sepse kështu e bëjmë vendin tonë një qerdhe të ëndrave e vlerave tona të përbashkëta. E shkuara jonë është e lavdishme, pasore dhe shlirimtare, dhe është e papërsërishme, mbi të gjitha është e parrishme dhe e pandryshueshme. E ardhmja jonë është e padefinuar, është e pashkruar, dhe aty sot kemi rol ne. Aty ne duhet përcaktojmë kujtimet e të tjerëve që vijnë pas nesh. Në këtë ardhme, ne përcaktojmë dhe kujtimet tona si shoqëri, rrugtimin origjinal për në NATO dhe për Bashkim Evropian. Këtë rrugë duhet ta bëjmë ne si testament për gjenerata që vinë, si mirënjohje për ato që s'janë më. Rrugtimi ynë si shtet krenar, me njerëz të jashtëzakonshëm e të ardhme të ndryshme do të vazhdoj, sepse ky rrugtim s'ka kthim prapa, sepse Kosova, atë dheu ynë është i përhershëm, sepse Republika Kosovës është e përhershme dhe e pavdekshme. Zoti e bekoft Kosovën tonë të bukur, njerëzit e saj punëtore të devotshëm, miqtë tanë dhe aleatët tanë të palëkundur, Zoti e bekoft këtë ditë. Ju falenderit.